Është zhvilluar konferenca e 16 e komisioneve parlamentare për integrimin evropian të shteteve pjesëmarrëse në procesin e stabilizimit dhe asociimit të Evropës juglindore. Konferenca është drejtuar në kryesinë e kuvendit dhe fjala hapëse është mbajtur nga kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi. Ruçi tha se çështjet e kësaj konference zhvillojnë mbështeten nga procesi i Berlinit, lidhshmëria, transporti, lëvizja e studentëve dhe njohja e diplomave, duke theksuar perspektivat e komunikimit mes vendeve, zhvillimin e kapitalit njerëzore të tjerë. Kjo konferencë do të diskutojë disa çështje të rëndësishme të bashkëpunimit rajonal, të cilat zhvillohen dhe mbështeten nga procesi i Berlinit, nga lidhshmëria, transporti, lëvizja e studentëve dhe njohja e diplomave. Këto çështje mund të vlerësohen në disa perspektiva, siç është komunikimi midis vendeve tona, mbështetja e rinisë dhe zhvillimi i kapitalit njerëzor. Të gjitha këto aspekte, sigurisht që janë thelbësore për zhvillimin, janë thelbësore për bashkëpunimin dhe për koezionin rajonal. Ndërmjet tyre, vendet tona do të mundësojnë fuqizimin e ekonomive dhe të shoqërive tona për të ndërtuar një rajon në zhvillim, për të ndërtuar një rajon me mirëqenie, për të ndërtuar një rajon në paqe, në stabilitet, siguri e qarkullim të lirë të ideve, të mallrave, të kapitaleve, të shërbimeve të qytetarëve. Gjatë fjalës së tij në konferencën e 16 të komisioneve parlamentare, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka deklaroi se vendet e rajonit që presin të antarësojnë në BE kanë ende detyra shtëpie për të bërë. Këtë javë presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen deklaroi se nëse samiti i Zagrebit do të jetë i suksesshëm, BE-ja do të bëjë detyrat e saj. Procesi i zgjerimit do të nisë bazuar në propozimet e komisionit, por ka detyra shtëpie për të bërë në rajon. Ne duhet të punojmë për angazhime dhe qeveritë në rajon duhet të punojnë. Ju si parlamentar keni rol jetik në qeverinë tuaj, sa i përket zbatimit të reformave, sidomos në luftën kundër krimit të organizuar, u shpreh Luigi Soreka. Mëtej Soreka shtoi, roli i parlamenteve nuk do të nënvlerësohet. Integrimi në BE kërkon vendosmëri politike. Ju jeni në zemër të këtij procesi, luani rol jetik. Integrimi në BE nuk është qëllim në vetvete. Ju si antar të parlamentit keni rol të rëndësishëm. Nuk është gjithmonë dialogu, por ai është jetik për një progres të suksesshëm, por edhe për procesin e integrimit në BE, përfundoi në fjalën e tij Luigi Soreka.